është publikuar lista përfituesve të bursave studentore. Driton Regjepi, kryeshef i departamentit për arsim, u shpreh se vlera totale destinuar për bursat e studentëve është 10 milion dinar dhe gjithsej 700 studentë kanë qenë përfitues të këtyre bursave me mundësi shqyrtimi edhe të ankesave. Në lidhje me premtës, Komisioni për ndarjen e bursave për studentë studimeve themelore dhe master ka pruar vendimin për publikimin e listës përfundimtare të përfituesve të ndihmës së njashme financiare për destinim, ndryshe thënë, bursa e studentëve. Dhe gjithsejt, nga numri i aplikuesve, jemi munduar që në kushte minimale të kërkesës për aplikim, çdo student i cili nominalisht ka plotësuar kushtet nga konkursi, të ndajnë bursat. Gjithsejt, vlera totale e mjeteve të ndara është 10 milion dinare destinuar për bursat e studentëve dhe nga numri i përgjithshëm 775 studentë kanë qenë përfitues të këtyre bursave me mundësinë e shqyrtimit të ankesave, cilët ju kanë drejtuar në organit shkollës dytë në këtë rast dhe unë po shpresoj që brenda javës tjetër do të përmbillet edhe kjo çështje. Sipas Regjepit, që nga dita e djeshme vetëm se ka filluar shpërndarja e mjeteve financiare. Normalisht nga dje kemi filluar edhe transhin e parë të transferit të mjeteve të studentëve të cilët kanë përfituar bursat studentore dhe sot dhe nesër po shpresoj se do të përmbillet çështja e pagesave ndaj përfituesve të bursave për studentë që janë nga territori i komunës Bujanocit. I pyetur se cili është numri i studentëve që ka komuna Bujanocit këtë vit dhe sa është i kënaqshëm dhe i mjaftueshëm ky numër, Regjepi u shpreh. Krasim me vitin e kaluar, dikun prafërsisht 100 studentë i kemi më pak. Dhe këto statistika flasin se impakti i përgjithshëm, ajo që ka të bëj me gradualisht mungesën e nxënësve nga shkollimi elementar, shkolla fillore, vetëm se ka filluar të reflektoj edhe tani më në shkollimin e mesëm, dhe normalisht pas shkollimit mesëm, po reflektojnë edhe tek studentët tanë, cilët janë nga territori i komunës së Bujanocit. Ky fenomen është dukuri cila nuk di se ku e ka përfundimin, po di se gradualisht po manifestohet direkt në mungesën e numrit të nxënësve në përshkolla, duke filluar nga parashkollor, pastaj po reflekton gradualisht në gjitha ciklet që duket se edhe në studimet në fakultete e përkatësisht në ka reflektuar. Vlen të theksohet se nga ky konkurs do të përfitojnë edhe studentët e studimeve master.